Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gen Seko ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit e Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, ku në fokus ka qenë zhvillimi i mëtejshëm ekonomik si dhe përmirësimi i klimës së biznesit, teksa kanë diskutuar në lidhje me strategjinë e zhvillimit të Shqipërisë në 5 vitet e ardhshme, janë fokusuar edhe tek pikat kryesore ku planifikon BERSH që të ndërhyjë në ekonominë e Shqipërisë. Përfaqësuesit e Bankës Evropiane kanë prezantuar tre shtyllat kryesore, ku do të fokusohet vëmendja e tyre për vitet 2020-2025, ku veçanërisht do të ofrohet më shumë mbështetje për zhvillimin e infrastrukturës dhe forcimit të klimës së biznesit. Klima e të bërit biznes në Shqipëri është edhe një nga kriteret bazike që duhet të përmirësoj vendi, që të përthith më shumë investime të huaja. Shtylla e dytë ku gjithashtu do të investohet BERSH është rritja e konkurrencës në ekonominë e vendit, duke bërë të mundur përfshirjen e të gjithë shtresave sociale në fushën e financës, si dhe të përmirësoj dijet e tyre. Një vëmendje të veçantë do të marrë edhe sektori i energjisë ku do të punohet për diversifikimin e mëtejshëm të burimeve të energjisë, rritjen e eficiencës dhe qëndrueshmëri në përdorimin e saj. Vlen të theksohet se sektori energjetik ishte edhe një nga shkaqet që ekonomia e vendit u ngadalsua në tre mujorin e parë të këtij viti, duke rënë në nivelin e 2.21%. Ndërkohë Seko deklaroi se zhvillimi ekonomik i vendit mbetet pozitiv, duke siguruar rritje punësimi, rritje të presioneve inflacioniste, si dhe përmirësimin e shëndetit financiar. Guvernatori dhe përfaqësuesit e BERSH kanë theksuar nevojën për më shumë vëmendje në sektorin e turizmit, energjisë dhe agroindustrisë.